Miqë, mirë kthyer përsëri në studion e programit të mëngjesit, pasi ndoshëm edhe materialin që lidhej me përdorimin e takave të larta. Do të flasim për temën e ditës sot. Do ndalemi tek fëmijët dhe tek raporti tyre me televizionin, tek oraret që ata e shfrytëzojnë për të qëndruar përpara ekranit dhe sidomos këto orare si i shfrytëzojnë, si janë të ndarë lidhur me hapësirën e programeve që prindrit përzgjedhin për të lejuar fëmijët, pra programe që ndonjëherë nuk është se kanë lidhje shumë dhe janë të përshtatshme me moshën e tyre. Do të flasim në këtë kuptim për pasojat dhe për ndikimin e televizionit tek fëmijët me të ftuarën e ditës, cilën kam kënaqësinë ta prezantoj për ju zonjën Asie Koprenska. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni pedagoge në Universitetin Marin Barleti, me një eksperiencë gjatë në fushën psikosociale. Oh. Është kënaqësi që keni pranuar ftesën dhe që jeni në studion tonë sot. Faleminderit dhe ju për ftesën. Për gjithë shikuesit që ne po na ndjekin, ne kemi dhe numrin e telefonit ku ju miq mund të bëheni pjesë duke telefonuar, duke ju bërë ndonjë pyetje nën ata që më tepër, të cilat janë dhe më të vëmendshme, edhe në mëngjes, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët e tyre. Meqenëse do të flasim për marrëdhënien e fëmijëve me televizionin, ndoshta përpara se të prekim ato pasojat, ndikimet, sigurisht jo vetëm ndikime negative gjithmonë, por ka edhe pjesa pozitive që duhet ta përmendim. Fillimisht, a mund të themi ne se fëmijëve po ju lejohet një lloj lirie e tepruar, ndoshta më shumë liri nga ana e prindërve se sa duhet për të qëndruar përpara ekranit të televizionit? Pyetja është me vend dhe është e drejtë. Sot prindrit, duke pasur dëshirë që të plotësojnë fëmijëve çdo nevojë që ata kanë, çdo nevojë e cila mundet të jetë mohuar atyre në të kaluarën, dhe ndjejnë si kënaqësi, si obligim që ju realizojnë fëmijëve të tyre, e te i kalojnë masën duke plotësuar kapriçot e tyre, duke menduar se kështu ju bëjnë mirë, në fakt janë ata që ndryshojnë rolet. Dhe vjen një moment kur fëmija vjet në rolin e prindrit, urdhëron, dhe prindi vjet në rolin e fëmijës dhe plotëson si të bën si do fëmija. Kjo është e keqja, nuk është e keqja kur plotëson një dëshirë të fëmijës, supozojmë ai kërkon të blej një libër, një revistë, të shkojë në këndlojnash, të merret me një sport. Këto dëshira janë reale dhe influencojnë për zhvillimin e fëmijës. Por kur fëmija insiston që të mbaj pultin e televizorit, të kaloj stacionet kudo ai, të qëndroj deri natën vonë, të përdor internetin pa kriter, të ndjek filma që nuk janë të përshtatshëm për moshën e tij, nga cilat ai jo vetëm që nuk përfiton, por dëmtohet, atëherë themi për liri të tepruar dhe me ndërgjegje jo, pa ndërgjegje prindi i bën një dëm shumë të madh fëmijës. Dëmi është aq i madh sa kur vjen një moment ai nuk mund ta rikuperojë këtë sepse këto pasoja mund të ndjehen gjatë gjithë jetës. Edhe megjithëse dolët tek pasojat, ajo është më e rëndësishme që ne duhet të flasim. Cilat janë disa nga këto ndikimet kryesore, ndikime të cilat ndikojnë edhe negativisht, le të themi, tek fëmia edhe në rritjen e tij në vitet e mëvonshme, pasojat të cilat i nxit televizionin dhe qëndrimi përpara programeve të papërshtatshme. Gjithmonë jam e mendimit që kur flitet për një informacion të ri, për një teknologji të re, përderisa ajo futet dhe shoqëria ka investuar për të, sigurisht është futur për qëllimin e mirë. Gjithmonë do më pëlqente që tek gjithçka shikoja një herë anën pozitive dhe pastaj negative. Sigurisht ne jemi për anën negative sot, në mënyrë që të vim në po, që të vim në ndihmë prindërve. Jemi në shekullin e 21. Shkenca ka evoluar, ju ka sjell në ndihmë mjete të gjithë njerëzve, të gjitha moshave, edhe fëmijëve, për të zhvilluar. Mirë po, kur këto përdoren pa kriter dhe përdoren pa limit, atëherë këto janë të dëmshme. Fëmijë mund të quhet që ai që lindë që nëna, duke menduar që ati i pëlqen televizioni dhe ndërkohë mund të vazhdoj punët, e vë fëmijën 5-6 muajsh apo 1 vjeç apo 2 vjeç para televizorit me orë të tëra dhe vetë mund të dalë të bëj edhe shëtitje, mund të dalë të bëj edhe pazarin, mund të vazhdoj të bëj e qetë punë duke menduar që ka dhe një zgjidhje. Në fakt, fëmija deri në moshën 2 vjeç, thonë psiqiatrët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një institut që ka kryer një studim të tillë, në mënyrë absolute nuk duhet të ekspozohen para televizionit. Sepse deri në moshën 3 vjeç, truri i fëmis i ngjan një sfungjeri që sa i hedh, aq merr. Tani ka rëndësi çfarë do të hedhësh ti aty. Edhe. Sepse
ato që jep televizori janë, nuk janë të nevojshme, biles janë të dëmshme për fëmijën. Pastaj mbas moshës 2 vjeç dhe në rast se do të ndiqet televizori, duhet të zgjidhen programet dhe nga mosha 2 deri 3-4 vjeç këto nuk duhet zgjasin më shumë se 30 minuta, duhet të jenë programe të zgjedhura, sepse fëmijën e çorodisin në vend që të zhvillohet vatra e inteligjencës e arsyetimit, zhvillohet një vatër tjetër që duket sikur e hipnotizon fëmijën. Dhe në rastin ato momente kur fëmia është duke ndjekur televizion, prindi bën përpjekje që t'i flasë që të hajë diçka, ai reagon me nervozizëm. Dhe në rast se kjo bëhet shumë e tepruar, shndrohet në sindrom. Dhe fëmia në rast se shkon në kop, është ose në shkollë, sepse mund të jetë në shkollë, është i shpërqendruar, nuk është aktiv në orën e mësimit, lodhet shpejt dhe vazhdimisht e mban mendjen tek gjërat që kanë parë. Sepse kur ai shkon fle, truri punon, ato janë regjistruar në subkonsciencë dhe kanë efektet e tyre. Pastaj varet dhe se çfarë ka parë, sepse në televizioni ka skena dhune, ka skena erotike, që s'janë të përshtatshme për të, po të kemi parasysh faktin që prindrit nuk e kanë atë kulturë që të marrin programin e javës të televizionit, aty ku thot programi për fëmijë të përzgjedhin atë që i duhet dhe i përshtatet fëmijës tij. Gjë që nuk bëhet, fëmija është zoti pultit të televizorit, i kanaleve të televizorit, i emisioneve të televizorit dhe parë, do me thënë në këta aspekt, ajo që merë është e dëmshme dhe vjen një moment që kur shkon në shkollë dhe mësuesja fillon të ankohet për të që ose është i përgjumur në orën e mësimit, ose reagon me vonesë pasiv, jo, mund tjetë edhe tjetra që të bëhet agresiv, sepse varet nga karakteri, personaliteti i fëmijës, nga programet që ai ndjek, janë një sër faktorës që influencojnë se si do të reagoj ky fëmijë. Mund të reagoj me hiperaktivitet, mund të reagoj me agresivitet, po mund të reagoj edhe me përgjumje. Mund të reagoj në format, nuk ka rëndësi se si janë, ato pasojat janë të dëmshme. Qoftë një anë, qoftë anë tjetër, të dyja edhe mund të bëjë edhe sindromën e shpërqendrimit të vëmendjes që vjetre shpesht e kë fëmijet e vegjil sot, deri në moshën 15-16 vjeç. Ndërko, me qenë se ju përmendët edhe pjesën e skenave të dhunës apo skenat erotike, cilat janë të pranishme në programe të ndryshme televizive, cilat duhet të janë fakt programe për të rritur, por që për arsye të ndryshme shikohen për fat keq edhe nga fëmijët. Këto skenat pa përshtatshme ndikojnë më shumë tek personaliteti, tek e ardhme e fëmijës, duke bërë më tepër agresiv, apo duke bërë ndoshta ndonjëherë edhe më të frustruar përballë shoqërisë. Si do ta shpjegoni këtë? Pasi dhuna ose prodhon dhunë ose e bën që ai të jetë më i pambrojtur? Po, tipe dhe karakteret e fëmijëve janë të ndryshëm, edhe reagimi ndaj një faktori është i ndryshëm nga një fëmijë tek një tjetër. Një që është pa iniciativë dhe në përgjithësi ka frikë, në rast se shikon një skenë dhune, ai mund të flori natën edhe me batanien duke mbuluar fytyrën se ka frikë ose do të kërkojë të flirë pranë nënës apo motrës, vllajt apo gjyshes. Po në përgjithësi reagimi i tyre ndaj skenave të dhunës është që i bën agresiv. Biles në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dy fëmijë pasi kishin ndjekur në televizion disa filmat me skena të dhunshme, kishin kryer krim. Psikologët që u morën gjatë me ta arritën në përfundimin që ndjekja e këtyre emisioneve televizive dhe filmave kishin qenë faktori determinues që këta kishin kryer krim. Pra, shumica e tyre bëhen agresiv, por mund të ndodhë që nuk bëhen agresiv, por bëhen të frustuar, pa iniciativë, kur dalin jashtë kanë frikë se ajo që kanë parë në televizor mund t'ju ndodhë atyre, mund t'jetë vërtet, do me thënë, ata nuk janë në gjendje që të dallojnë realitetin nga fantazia, sepse jo të gjithë filmat që jepet dhe gjithçka që jepet në televizion ka realitetin brenda. Biles do t'ishte mirë, si kur t'ishte e mundur, do me thënë që të qoheshin këta fëmijë në mënyrë të organizuar nga shkolla, në për studio televizive, ku të tregojesh si realizoheshin këta filma, në mënyrë që ata të mos besonin gjithçka që shikonin. Sigurisht kjo është një luks për në vendin ton, po psikologët jashtë një propozim të tillë, do me thënë, e bëjnë. Por
Kjo është e vështirë që të bëhet, por e thjeshtë është që të bëhet që në përshkolla mësuesit dhe psikologët ta kryejnë këtë detyrë. Prindrit gjithashtu jo vetëm të zgjedhin programin që do të ndjek fëmia, po të qëndrojnë pranë ti dhe gjatë kohës ta ndjekin së bashku emisionin televiziv apo filmin, atë që kanë vendosur dhe mbas të diskutojnë rreth saj, ku prindi duhet që me durim t'ia shpjegoj fëmijës çfarë pjesë është aty fantazi dhe çfarë është reale, sepse ata nuk janë, jam kujtohet mua shumë vite përpara, një fëmijë vogël kishte ndjekur Tarzanin, një film në xhungël, edhe ato është shumë i pëlqyer për fëmijët, kur kërcente ai nga një pemë në një pemë tjetër, edhe fëmia në darkë në shtëpi i vogël filloi të kërcej nga një divan te divani tjetër të bënte se dhe tha ajo gjyshja po i bën këmbët copë që kur po shikon Tarzanin. Edhe dikush aty prindi duhet t'ia shpjegonte që atë që po bën ai atje nuk është e vërtet. Ja, hajde të luajmë edhe një film bashk. Jo pa qëllim në përshkolla sot vjen ato tavolinat e rumbullakta për fëmijët ku ata improvizojnë drama, teatre të tjera. Pikërisht që në moshë të vogël që ata ta kuptojnë që ashtu siç luajnë ata aty, luhet edhe atje, jo të gjitha janë të vërteta. Po, ju po thoni në këtë kuptim që në shkolla mbetet për të bërë më shumë, lidhur me edukimin. Në shkolla, në familje, me marrëdhënien e fëmijëve, me televizion. Por unë mendoj edukimi i gjithkujt edhe joni ka filluar që liza e parë edhe fundit mbetet familja. Në rase dhe shëmbulli i parë, modeli i parë mbetet prindi. Në rase prindi sa vjen në shtëpi, merr pultin e televizorit dhe duke ngrënë bukë ndjek edhe televizionin, të njëjtën gjë do bëjë fëmia. Në një kohë kur hahet ushqim, nuk ndiqet emision televiziv. Mëson ato sjellje. Po, ai ka një model. Edhe sipas atij modeli ndërton modelin e vet. Dhe asnjëherë ne fëmijës nuk duhet t'i japim atë që ai kërkon. Ne fëmijës duhet t'i japim atë që i duhet atij. Pra, jo ta përgdhelim, t'i plotësojmë dëshirat, por jo tekat. Në rastin ne nuk do ndjekim televizion shtrirë, sepse në qofë se e shtrirë, më përgjithsisht gjithë që e bëjmë shumica prej nesh, të dëmton sytë. Në rase në shtrirë do të ndjekim emisione televizive, një të një do bëjë fëmija. Në rase prindit do t'i thotë fëmijës, ti mos shiko televizor kur a buk, po ti i thotë ai. Pse shikon? Pse shikon? Kështu që të mos lindin këto dhe ai këto t'i marri si diçka normale dhe nuk do ta ketë kur sensin e kundërshtimit, modeli i parë mbetet prindi. Nëse prindi do ta bëj këtë gjë, nëse prindi do të ndjeki televizionin pa kriter, pa parë programet, atë do bëj edhe fëmija. Nëse prindi do të thotë që unë orën kaj, do ri sot se do ndjek portokallin, se kam dëshirë të argëtohem. Edhe ai do ndjek programin e javës dhe do thotë, unë kam qef të shikoj filmat vizatimor dhe nuk është kusht që ai tri për ditë. Se sot fëmijët rinë deri nga mosha 15 vjeç rreth 4-5 orë para televizorit. Vur edhe 2 orë kompjuterin edhe internetin, vend 6 orë. Po të bësh një llogaritje javore, mesatarisht një punonjës, do të them me kodin e punës, punon 40 orë në javë. Kurse unë po ju them që një fëmijë, se fëmijë që dhe deri 18 vjeç, shikon televizor 46 orë. Pra ai shikon më shumë se sa punojnë prindrit e tij. Atëre kur punon zhvillohesh, sepse pa punë do të mbetesh në vend dhe pastaj vjen momenti kur bën hapa mbrapa. Kurse me televizionin nuk mund të zhvillohesh sepse ka një pikë ku me të vërtetë televizioni ka efekte pozitive, ku informacioni që merr zhvillon fantazinë, fëmia i vogël mëson të numëroj, orientohet me ngjyrat, ka shije, nxit fantazinë. Por raportet fëmijë televizion nuk janë raporte interaktive. Do të thonë, ne po flasim së bashku, unë flas me ju, ju më përgjigjeni mua. Këto janë raporte interaktive dhe ne edhe e korrigjojmë njëra tjetrën. Një teleshikues ndërkohë një teleshikues mund të marrë në telefon dhe të thotë se unë s'jam dakord me atë që thoni ju. Pra ne këtu reagojmë. Po kush reagon kur fëmia shef televizionin? Askush. Ai me botën e tij, me atë që ka parë, fillon edhe ndërton me fantazi një botë irreale. Dhe është ajo që themi ne, ky fëmijë fluturon. Ai patjetër do të fluturojë. Nëse do ta lëmë vazhdimisht shikoj si fluturojnë me fantazi të tjera dhe asnjëherë s'do bëjmë kritik, asnjëherë gjykim, asnjëherë diskutim, ai patjetër dhe në realitet kështu ta ndërtoi jetën. Është normale. Sa kam përshtypjen se kështu do vijojë të jetë pastaj edhe në të ardhmen e jeta e tij, sigurisht. Nuk do bëjë ndarjen me realitetin, me atë që është fantazi. Ai do të vazhdojë vazhdimisht të kërkojë në familje.
të kërkoj të plotësojnë tekat. Vazhdimisht do të marrja si që shikon gjërat atje. Edhe kështu që avash avash do shkëputet nga realitetit, do të vi një moment kur prindi mund ta ketë kuptuar që ka bërë gabim. Por vitet që kanë kaluar nuk kthehen më. Dhe është shumë e vështirë të korrigjosh diçka që është prishur dhe është më thjesht të hedhësh themelet si një shtëpi. Të mos e lejosh të ka që në fillim. Një shtëpi e fortë do themelet forta. Shikoni ju si problem faktin që prindrit komunikojnë shumë pak me fëmijët në përgjithësi, që në moshë të vogël nuk din prindrit të komunikojnë si duhet me fëmijët, e neglizhojnë këtë pjesë, nuk ka ndoshta atë kulturën e duhur për ta edukuar si duhet një fëmijë, është problem mentaliteti i prindërve i trashëguar dhe nga prindrit e tyre. Po, sigurisht. Janë një sër faktorësh, po mendimi im është ky që jeta tani është e vrrullshme, shoqëria jonë urbanizohet gjithnjë më tepër edhe urbanizimi ka ato efektet e veta pozitive, por stresin e shton. Çdo ditë njerëzit ballafaqohen me vështirësinë për të jetuar, për të punuar, sa larg është puna. Për shembull, Tirana dikur ka qenë 250.000 banor, tani po afron tek 1 milion banor. Njerëzit nuk e kanë punën aq afër, e kanë më larg. Edhe shumë herë nuk kanë edhe kohën fizike. E mjaftueshme fizike. Dhe e gjenë si një zgjidhje, sikur është babysitter televizori. Me televizorin edhe me ato mjetet e tjera, ndërkohë që duhet jenë ata që t'i krijojnë fëmijës më shumë kushte, që ai të hyjë në raporte me fëmijë të tjerë, me ta të marrë normat elementare të edukatës, të filloj të edukohet, të mësohet, të kulturohet, të mësojnë sport. Ne si kemi pasur këto mjete. Ne kemi luajtur me top mbase edhe prej leckën në kohën tonë. Megjithatë, kemi pasur një shok shumë të madh librin. Unë nuk e injoroj as internetin, edhe as kompjuterin, por unë gjithmonë vazhdoj të jem me mendimin që libri nuk e zvendëson dot askush, sepse në kohën që fëmia lexon mbi libër, ka edhe një mundësi më të madhe reflektimi, sepse kur shikon televizionin, është zëri, janë tërë elementët, është figura, janë lëvizjet dhe jo, të duhet më shumë energji dhe ajo të tërheq dhe nuk të lë kohë për të analizuar. Kurse në kohën që ti lexon, ke syt, ke mendjen aty, edhe aty nuk ka zë, nuk ka figurë dhe mundësia për të bërë një analizë racionale, për të menduar, për të gjykuar, për të shtuar arsyetimin është më e madhe. Pra, prindrit duhet ta vrasin mendjen që koha e fëmijës të zihet me gjëra të dobishme dhe pjesa argëtuese të zërë një orë në ditë deri 2 vjeç absolutisht. Mbas 2 vjeç, pastaj nga 10 minuta, 15 minuta, 30 minuta të kontrolluara pranë prindit, mbasi mbaron emisioni televiziv, asnjëherë që ndjek fëmia nuk duhet lejuar që të shkojë të flerë, sepse ai më njëherë shkon dhe fle me botën që ka parë. Që përgjithsisht ajo është bota fiction, kush bota reale. Pastaj prindi duhet të bëjë një diskutim të lirë një gjysmore me fëmijën. Të dy së bashku ta pyesi çfarë të pëlqeu, të marrë një herë mendimin e tij. Në rast se ka parë një skenë të frikshme, t'ia shpjegoj që ajo është teatër, ja, mund t'a bëjmë dhe ne së bashku këtu. Nuk është e vërtet, sepse në rast se fëmija vazhdimisht do t'a mbushi subkonsciencën e tij me skena dhune, tham që do të bëhet agresiv, po më krijon edhe neuroza dhe më pas të neuroza mund të bëhen edhe psikoza të rënda që japin drejtim të keq jetës së fëmijës. Do të thotë që shikuesi që po na ndjekin kishte ndonjë ndërhyrje me telefonat, duke qenë se po diskutojmë për një marrëdhënie shumë të rëndësishme, për të folur marrëdhënia e fëmijëve me televizionin dhe si ndikon ai tek formimi tek personaliteti i tyre. Teksa flasim për orët që duhet të qëndrojnë fëmijët përpara ekranit, mund të flasim edhe për oraret më të privilegjuara të ditës, për shembull kur fëmijët duhet të shohin, ndoshta në mbrëmje ju e përmendët pak periudha përpara se të flen, nuk është kohë e përshtatshme edhe për ndjekur televizor, kanë përshtypjen nga fëmijët. Orët e para ditës, çfarë të sugjeroni ju për prindrit që po ndjekin? Në rast se prindi para ditës është në punë, unë nuk mund ta sugjeroj se këto janë çështje të cilat zgjidhen sipas kushteve dhe mundësive që ka familja. Por e rëndësishme është që çdo prind duhet kuptojë një gjë që orët e shikimit të televizorit për fëmijën duhet të jenë të kufizuara, duhet të jenë të programuara, duhet të jenë të kontrolluara, duhet të ndiqen emisione televizive që t'i përshtaten moshës së fëmijës dhe t'i përshtaten edhe interesave të fëmijës. Se një fëmijë mund të ketë qef futbollin, ndoshta shkonte në një stërvitje në një ekip fëmijësh futbolli dhe ai mund të ndjeki në televizion ndeshje. Dikush tjetër ka pasion muzikën edhe mund të ndjeki një koncert. Pra, të përshtas
dëshirat e fëmijës, pasionin e tij, preferencat e tij me emisionin televiziv që ai të ketë efektin argëtues. Që ta zhvilloj, por njëherësh të jetë edhe i kontrolluar. Dhe do të thoshja që për fëmijët e vegjël, skenat erotike, pastaj pornografia për mua është e padiskutueshme që as nuk jo tepruar, duhet të jetë reptësisht e ndaluar që fëmijët ta ndjekin, këto duhet të jenë të kontrolluara, sepse mendoni ju për një moment një fëmijë 5 vjeç që shef një skenë erotike të një çifti 25-30 vjetësh dhe të nesër më shkon në kopësht dhe i thot shoqes saj të bëjmë dhe ne siç pam atje. Gjithçka njeriu do ta bëjë në stadet e zhvillimit të tij. Sipas moshës edhe këto. Në rast se fëmia do të jetë i ekspozuar vazhdimisht në këto filma me skena erotike, ai do të kërkojë ti bëj ato si një imitacion, pastaj i bën zakon, i bën shprehi dhe asnjëherë në jetë nuk do të kuptojë se kush janë gjërat e nevojshme që do bëj, sepse gjithçka ka radhën e saj, ka kohën e vet. Adoleshenca ka kërkesat e saj, pjesa e dytë e adoleshencës ka kërkesat e tjera. E kështu me radhë gjitha stadet e jetës së njerëzit. Po, përse prindrit në familjet shqiptare nuk është se din të bëjnë atë rendin e duhur, të përzjedhin programet e duhura të përshtatshme për fëmijët, ndoshta nuk kanë atë kulturën e duhur kjo mungon, për ta bërë këtë gjë? Sigurisht, edhe kjo mungon. Sepse ka prindër për shembull që kanë punuar shumë këto vite, mund të kenë qenë edhe emigrant, edhe kanë kursyer, kanë ndryshuar, edhe kanë kursyer, tërkohën atje kanë punuar dhe nuk kanë pasur mundësi që në këtë pikë të konsultohen ose të lexojnë, sepse mund të marrësh takim me mësuesin, me psikologun, me sociologun, por ka edhe prindër të kulturuar që lexojnë, studiojnë dhe mbi këtë bazë realizojnë edhe edukimin e fëmijëve. Por e vërteta është që shumë prej tyre edhe nuk kanë njohuri. Ju mungojnë njohuritë e duhura. Për një numër të madh arsyesh. Prandaj mendoj unë që në këtë moment një ndihmë të madhe jep shkolla, që mbas familjes për mua shkolla është institucioni më i rëndësishëm. Ndihmës të madhe japin mediat që emisionet të tilla duhen bërë shpesh, duhen thirrur vazhdimisht persona të cilët t'japin mendime se çfarë janë të nevojshme për të gjitha stadet e fëmijëve. Të vinë specialistë tonë fëmia deri 5 vjeç çfarë emisione televizive rekomendon, së bashku me mësuesit. Vetë mësuesit aty në shkollë t'japin modelin e parë në orë të veçanta, kanë orët e tyre ata, të vendosin pjesë të tilla që fëmia këto gjëra të kërkoj edhe në familje. Pra, duhet ketë një sinkron të edukimit në shkollë me edukimin në familje, i cili duhet jetë i vazhduar. Të edukimit në familje, atë që kërkon prindi, me atë në shkollë. Shkolla dhe familja duhet të përputhen vazhdimisht, të rafin në të njëjtën pikë, në mënyrë që të marrë prindi rezultatin e dëshëruar për edukimin e fëmijës. Që kur të vijë një ditë që të kalojnë vitet, ai të më thotë që unë nuk kam më se çfarë të korrigjoj tani. Zonja Koprenska, duket ndonjëherë sikur është më e rëndësishme dhe më e mundur për socializimin e fëmijëve në mbijetesat e shkollave, ku ju e thatë pasi aty janë dhe moshatar, është ndoshta më e lehtë për shtatën dhe të kuptojnë. Edhe ndonjëherë në familje sikur ka rënë ai autoriteti i prindit për të ndikuar tek fëmia, është më tepër kur ndoshta nuk ka fëmijë në moshë të vogël në familje dhe është më e vështirë ta bindësh ose ta orientosh fëmijën, kam përshtypjen, drejt asaj çka është e duhura. Po, është një kuptuar gabim i lirisë së fëmijës nga ana e prindërve, mendoj unë. E dëmshme është kur fëmijën ti e drejton për gjithçka dhe urdhron, sepse ai bëhet i paaft në jetë dhe ai në çdo moment do t'i duhet i biri telefonit të mamit dhe të babit se si do zgjidh të problem, si do zgjidh. Po kaq e dëmshme është edhe pjesa tjetër që unë do e lë fëmijën të lirë, bëj çfarë doj që të përplaset me vështirësitë e jetës në mënyrë që nesër të jetë i aft. Por në rast se ai pi drog, në rast se pi cigare në një moshë të vogël, në rast se pi alkol, sepse ju i keni dhënë lek, i keni dhënë liri, i keni thënë që ne kemi plot, jemi mirë, punon mami, babi për ty. A mund ta korrigjosh një situatë që të del nesër jashtë kontrollit? Mendoj që të dyja ekstremet janë të dëmshme. Ka një të mesme të artë kudo për edukimin e fëmijëve, që gjithmonë prindi duhet të mendojë, unë do të bëj këtë se kjo i duhet fëmijës dhe nuk do të jap këtë që më kërkon se këtë e do ai. Asnjëherë fëmia nuk e di se atë që kërkon i duhet me të vërtetë. Ku e ka ai atë shkallë arsyetimi që të kuptoj që kjo që po bën sot, nesër mund t'i bëj dëm.
Këtë mund ta bëj vetëm prindi. Dhe artilleritë pa kufizuar që japin prindrit sot në emër të asaj që ne kemi qenë në diktaturë, edhe jemi mësuar me diktaturë, edhe kjo diktaturë është përcjellje në familje, kjo është e vërtetë, ka pjesën e saj, nuk duhet mohuar, por kjo nuk do të thotë që ne ta shkërmoshim familjen. Një shoqëri është e fortë nëse familja është e fortë. Autoriteti nuk mbahet duke i bërtitur me zë të lartë fëmijës, duke fyer me fjalë fyese. Autoriteti nuk mbahet duke e mbyllur, duke i treguar që unë të kam në dorë, unë të ushqej, po su sole mirë ti unë së të blejtë, dhe këto përdoren, po jo në këto forma presioni, që fëmija të ngelet në çdo moment dhe për gjërat më elementare, i varur nga prindit dhe ta humbasi krejt sensin e iniciativës. Gjithmonë duhet ruajtur sensi i masës. Ato që janë gjërat domosdoshme, orari i gjumit, fëmija duhet fler tetor. Ka fëmi që 3-4 orë flen, nesër me flen në klasë, i zë gjumin në klasë. Mësuesi sa të shofi që fëmija është i shpërqendruar, ose është agresiv, duhet me njëherë të lajmëroj prindit dhe të shikoj që këtu ka një gjë që shkon, sepse në rast se fëmija do të ushqehet normalisht, do t'i marrë të 3 vaktet. Në rast se do të flerë normalisht, ai s'ka asnjë arsye që në orën e mësimit të jetë i shpërqendruar. Nëse ka një problem tjetër që mund të jetë një problem që mund të jetë i smur, atëherë dhe në këtë rast prindi përsëri duhet të njoftohet nga mësuesi dhe duhet ta ndjeki vazhdimisht gjendjen e fëmijës sepse ai ka shkuar në shkollë për të marrë një rezultat, jo për të fitur mbi bankë. Dhe nëse flet mbi bankë ka një arsye të fortë dhe duhet ta gjejnë, ta zgjidhin dhe mësuesja dhe familja. E kuptoj. Megjithatë ne flasim për pjesën negative për mënyrën se si influencon televizioni, por nuk duhet lënë pa përmendur dhe rolin e rëndësishëm që ka efektet pozitive, edukimin që ofron televizioni. Si duhet ta shikojmë ne në këtë drejtim? Si televizioni, si kompjuteri, video, lojnat, DVD-t, gjithçka ka efektet e saj pozitive, influencon pozitivisht në zhvillimin e fëmijës, se si u thash që kur lexon një libër ke të përqendruar vëmendja dhe syt janë aty, ndërsa kur shikon televizorin është figura, është zëri, janë ngjyrat, janë lëvizjet, edhe kjo influencon pozitivisht në zhvillimin e fëmijës. Rritet shkalla e arsyetimit, kur shef një aksion edhe ai mendon që të mos jetë pasiv, nëse diku për diçka i ka nguruar dhe shikon që një shoku i tij në film është i guximshëm dhe e bën atë do e bëj, dhe këto janë anët pozitive, në rast se është i vogël 3-4 vjeç dhe vazhdimisht një ditë të javës ndjek një emision televiziv që i pëlqen, ai mëson ditët e javës, cilat janë dhe thotë të premten, unë kam këtë emision dhe do rita ndjek, dhe nga kjo e shtun deri tek e premtja janë dhe kaq ditë mëson të numëroj, mëson kombinacionin e ngjyrave, mëson që në jetë të pëlqej të bukurën, i mësohet veshi me muzikë, të gjitha këto influencojnë qetësimin e tij shpirtëror, gjithmonë në rast se këtu ruhet sensi i masës. Ato zhvillojnë. Në rast se te kalohet, çdo gjë edhe virtyti më i lartë, në rast se te prohet, shndrohet në vesë. Kështu është edhe aty. Bukur, në fakt. E rëndësishme mendoj se është edhe e marrëdhënia e prindërve, por e sidomos edhe e fëmijëve, por të dy së bashku me psikologun duhet flasim. Sigurisht. Si e shikoni ju këtë raport? Sa e rëndësishme është që prindrit të drejtohen duke patur edhe fëmijët e tyre të pranishëm në konsulta? Unë kam punuar disa vite psikologe shkollash, të mesme, edhe në dhjeçare. Janë vendosur në përshkolla, sigurisht. Janë pranishëm dhe në shkollë. Janë të pranishëm, sigurisht që secili psikolog ka një numër shumë të madh fëmijësh që megjithëse unë punoj tani aty, që për mendimin tim është e vështirë që të arrish të realizosh ato objektiva që ke me një numër kaq të madh fëmijësh, të mendosh që do të duhet flasësh me mësuesit dhe po kaq edhe me prindrit. Megjithatë është më mirë se sa pak, edhe shpresoj që kjo gjë vazhdimisht do të vi duke u plotësuar dhe duke u korrigjuar, sepse do të rriten edhe mundësitë financiare, se unë i kuptoj të gjitha. Por psikologu në shkollë ka mundësi ta kryej këtë rol, në masat e prindërve, të shfrytëzoj takimet e prindërve, të bëj biseda të veçanta, të bëj biseda me grupe, ta ilustroj, sigurisht asnjërs duhet të shkëpus marrëdhëniet me mësuesit, se janë ata që do të sillin informacionin e parë, që çfarë po ndodh dhe çfarë ka këtu që nuk shkon. Edhe këtu do të japi mendimin e vet, kush është arsyeja dhe si mund të korrigjohet. Në zyrën e tij mendoj unë asnjëherë nuk duhet të ketë pushim, sidomos për prindrit, mua kështu më ka ndodhur të paktën.
Prindrit ishin shumë të interesuar që të mësonin çfarë ju duhej fëmijëve tyre. Në fillim më kanë ardhur prindrit që kishin fëmijët me shumë probleme, që nuk i dëgjonin, që rinin në internet deri në 9 dhe në 10 të darkës, që ishin nervoz, që nuk hanin. Kishte raste në një që flinte edhe jashtë, do me thënë pjesa e parë ka që në vështirë kërë janë vendosë psikologë të shkollave, nuk i kuptonin mirë. Edhe vinin më te për ata prinder të cilët ju kishte vajtur me fëmijët halli ati ku nuk mbante më. Pastaj situata nga dalë ndryshoj dhe filluan të vinin edhe prinder të tjerë që e shikonin që fëmijët e tyre ishin të shpërqyer për t'i paraprirë këtyre. Pra, unë mendoj që roli i psikologut, edhe pse është në kushte relativisht të vështira, është i madh, dhe ai duhet të programoj tema konkrete dhe jo teorike në për takimet me prindër. Konkrete. Mbasi të mbaroj bisedën mësuesi kujdestar, që janë ato mbledhjet e zakonshme, duhet jetë i pranishëm psikologu, ti pyesi çfarë shqetësime kanë, dhe ai mund të flasë sikur 15 minuta për një problem të cilin ai e ka konstatuar. Prindrit aty janë të lirë, kërkojnë, janë të gatshëm për të mësuar për fëmijët. Vazhdon ende ajo tradita shqiptare që prindi e do fëmijën të shkolluar dhe është gati, domethënë, për fëmijën të bëjë gjithçka. Më të mirën. Vazhdon ende, domethënë, dëshira për të arsimuar, për të kulturuar të prindrit në vendin ton, të cilët e duan fëmijën të jetë më i mirë se ata, të bëjnë atë që ata se kanë bërë dot dikur. Duan ta gjejnë veten të plotësuar tek fëmijët. Kështu që psikologët të pikë të dobët të prindërve shqiptar mund ta shfrytëzoj, ta kap shumë mirë dhe të bëhet një partner, më fal, shumë i mirë i tyre. Zonja Koprenska, ju keni bërë një panoramë të mirë, të bukur të asaj çfarë duhet të bëjnë prindrit, pasi roli i tyre është i pazëvendësueshëm, roli i familjes për të rregulluar, le të themi, dhe për ta sjellë në nivelet e dhura marrëdhënien e fëmijëve të tyre me televizionin. Unë i falenderoj shumë edhe një herë që ishit në studion tonë dhe për gjitha sugjerimet që dha. Ishte kënaqësi. Nisi edhe për mua. Miq të dashur, ne do të shkojmë në këtë momente tek thashë themet VIP dhe i ndjekim.